Qeveria Maqedonisë së Veriut, në një dalje për mediat, deklaron se ka pranuar propozimin nga presidenca franceze, duke shtuar se kjo është baza për hapjen e një procesi të gjerë konsultativ, fillimisht në qeveri me partnerët e koalicionit e më pas me presidentin, parlamentin dhe opozitën, si dhe me sektorin civil, ekspertët dhe publiku në gjerë në vend. Kryeministri Maqedonisë së Veriut Kovacevski tha të njëjtën në mbrëmje se çështjet historike nuk vijnë në tryezën e bisedimeve me Bullgarinë dhe se propozimi francez me ndryshime të bëra nuk e kërkon këtë. Ndërkohë që presidenti i vendit Pendarovski dhe ministri i jashtëm Bujar Osmani thanë se propozimi modifikuar është shumë i mirë sesa teksti më parshëm, por askush nga autoritetet në Shkup nuk ka dhënë asnjë hollësi deri më tani se çfarë përmban ky propozim. Arritja e një marrëveshje i hap rrugë nisjes zyrtare të bisedimeve për antarësimin në Bashkimin Evropian të Shkupit, por edhe të Tiranës. Arritja e një kompromisi e bëri të ditur i pari presidenti francez Emmanuel Macron, i cili drejtoi për këto 6 muaj presidencën e Bashkimit Evropian dhe u angazhua personalisht për gjetjen e një zgjidhje gjatë samitit të NATO-s në Madrid. Bullgaria, antare e Bashkimit Evropian, kishte refuzuar të miratoi kuadrin e negociatave të antarësimit për Maqedoninë e Veriut për shkak të mosmarrveshjeve mbi historinë dhe gjuhën, por liqvenësit bullgar votuan për të lejuar qeverinë të heqë vetën e saj pas ndryshimeve në tekstin e kuadrit që do të garantonte të drejtat e bullgarëve në Maqedoninë e Veriut përmes ndryshimeve kushtetuese dhe do të angazhonte Shkupin të mbajë marrëdhënie të mira me Bullgarinë.